Pas zhurmës që shkaktoi mosbatimi korrekt i ligjit për tatimin mbi të ardhurat, administrata tatimore ka rishikuar këstet e parapagimit të tatimit për profesionet e lira. Pas analizave të theluara të administratës tatimore, është konkluduar që për një kategori të caktuar, prej rreth 9000 tatim paguesish mund të merret parasysh shpenzimi minimal në masën 30% sikurse e njeh ligji. Kjo formulë është aplikuar tek këta tatim pagues që gjatë vitit 2023 rezulton me shpenzime më pak se 30% dhe duke qenë se ligji e lejon pagese në mënyrë afrofe të shpenzimit për 30%, administrata tatimore e vlerësoi këtë opsion dhe e konsideroi si të ligjshëm për ta aplikuar. Kjo për llogaritje ka prekur rreth 9000 tatim pagues nga afro 25000 që ofrojnë shërbime profesionale në total sipas administratës tatimore. Me qëllim lehtësimin e tatim paguesve dhe për t'u përgjigjur kërkesave të tyre drejtuar drejtorive rajonale tatimore përkatëse, administrata tatimore ka rishikuar këstet e tatimit mbi fitimin për vitin 2024, duke marrë parasysh në këtë ri llogaritje këto tre kategori tatim paguesish. Administrata tatimore thekson se këto janë parapagime dhe se për llogaritja finale tatimit mbi të ardhurat do të kryhen në deklaratën vjetore të vitit 2024.